E nisim këtë komunikim me situatën aktuale, më pas tek debatet që na kanë shoqëruar që të sot me deri te kërkesa. Çfarë po ndodh? Ju deri para pak minutash kur ne tentonim kishim një komunikim, keni qenë vetë në terren. Çfarë konstatuat? Unë tani sam rrita në zyrë në fakt dhe kemi kaluar një situatë shumë të vështirë sot. Që në mëngjes herët jemi lemëruar nga banorët për çarjen e argjinaturës në fshatin Shirq, në njësinë administrative Dajq. Dhe bashkia Shkodër më njëherë ka mobilizuar burimet e saja, mjete dhe fadroma për të punuar, duke u mobilizuar kësisoj për të mbyllur një çarje të konsiderueshme që rrezikonte rënd një fshat të tërë, dy fshat rrapides, fshatin Shirq dhe Mushan në njësinë administrative Dajq. Kemi punuar gjatë, ne janë bashkuar forcat edhe të ndërhyrjes së shpejt më pas, për të bërë të mundur që të ndërhynim, pra duke ne kemi hedhur atje pafundësisht inerte, gurë për ta mbyllur çarjen dhe kemi bërë të mundur që ta mbyllim situatën. Kuptohet, kemi bërë një mbyllje që kërkon vëmendjen më pas të domosdoshme nga Ministria Përkatëse, sepse kjo është një zgjidhje që ne kemi bërë të mundur të qëndroj dhe mendoj që të qëndroj disa ditë, por ndërkohë do të kërkoj një investim të domosdoshëm për këtë argjinaturë. Jo vetëm në këtë pikë, por kemi evidentuar edhe pesë të tjera, të cilat në fakt i kemi para lajmëruar më përpara. Dhe sot po vazhdojmë përsëri të krijojmë mundësi për mbrojtjen e pikave të tjera, të cilat mund të jenë rrezik i gryerjeve nga poshtë të lumit që derdhet në Adriatik. Zonja Ademi, ju përmendët dhe forcat armatosura, ndërkohë nga pra ana tjetër keni patur një debat të sot me zotin Peleshi, ku konsiston dhe a jeni përgjigjur thirrjes për bashkëpunim ose pse ju mendoni se nuk po bashkëpunoni dhe i keni thënë qartazi, nuk më gënjeni dot? Çfarë ka ndodhur? Unë kam kërkuar, kam 3 ditë që kërkoj shpallin e emergjensës e fatkeqësisë naturore lokale në dy njësi administrative, rrezikojmë edhe një pjesë të livadeve në qytetin e Shkodrës, kemi një rritje mbi nivelin e pranueshëm, shkojmë drejt të rritjes së ekstremit të rrezikut, shumë të madh. Aktualisht jemi në situatën e përmbytjeve të vitit 2018 dhe kuptohu që kërkesa ime lidhet me mobilizimin e institucioneve, jo në aspektin institucional për të ardhur me kollare, me kostum edhe me këpucë lustrafini, por për të ardhur me mjetet e domosdoshme dhe burimet financiare të domosdoshme për të ndërhyrë. Argjinaturat nuk janë kompetencë bashkisë Shkodër. Sigur se nuk është kompetencë bashkisë Shkodër furnizimi me koncentrat apo e me çdo gjë të domosdoshme që lidhet me sektorët që nuk mbulohen nga bashkia. Aktualisht ne po e përballojmë me forcat dhe mundësitë që ka bashkia e Shkodrës. Gjykoj që situata nuk është vetëm për këto 3 javë, ne parashikojmë situatë të përkeqësuar edhe për ditët në vijim dhe mund të zgjasë ndoshta për te një muaj që nga ky moment që flasim, edhe sikur të qëndrojmë në këto nivele. Gjë që kjo do të kërkojë pa diskutim instrumenta financiar që janë vendorë, domethënë ajo çfarë ne kemi kanë kontributi banorëve që pamjaftueshme, sepse ne mund ta shpenzojmë të gjithën dhe bëjmë shumë pak në krahasim me dëmin e shkaktuar të gjithë banorëve, ekonomive bujqësore, familjare, fermerëve në të gjithë zonën e nën Shkodrës, ana malit dhe Dajçi. Prandaj kërkesa ime është kërkesë ligjore dhe në momentin që ne do bëjmë vlerësim, ne kemi filluar vlerësimin. Deri në këtë moment e kalojmë 3.5 miliard lekë të vjetra dëmin e shkaktuar. Është për llogaritur për situatën aktuale po flasim atë shifrë. Ne minimalisht kemi 3.5 miliard. Po, minimalisht, sepse ne krahasojmë sipërfaqen e mbjellë dhe sipërfaqen me krahasimin që kemi bërë në të njëjtën situatë në vitin 2018. Dhe kemi sipërfaqe më të madhe të dëmtuar dhe kemi më shumë të mbjella, sepse po, nga duke pastruar tokat, gjithnjë më shumë kanë mbjellë dhe kemi më shumë kultura bujqësore të dëmtuar. Që do thotë ne shkojmë në një vlerë të konsiderueshme. E kuptoj. Zonja Ademi, a është momenti ndoshta për të mos bërë politikë dhe për të qenë më konkret dhe për të përgjigjur bashkëpunimit që pretendon pala tjetër që është zoti Peleshi në rastin konkret me cilin ju jeni përplasur sot? Këtë kërkova ministrit në fakt, i thashë të mos bënte politikë. Unë po flisja për gjendjen e emergjencës dhe teknikisht. Teknikisht do thotë që të bëhet vlerësimi dhe të mobilizohen financat. Unë arritë të kuptoj që përdorni
5% apo ne 7% që kemi nga fondet e emergjencës civile. Unë kam nevojë të pyes asnjë për ta bërë këtë, sa kam një vendim të Këshillit Bashkiak që jep mundësinë bashkisë për të vepruar, të kemi vepruar dhe vazhdojmë të veprojmë, por është e pamundur që të mbulojmë kompetenca që i ka qeveria. Ndryshe do të ishim në krye të qeverisë, jo vetëm në krye të bashkisë. Por ne menaxhojmë atë që kemi kompetencë dhe në momentin që ndodhemi para një katastrofe, sikur ishte kjo e origjinaturës sot, mendoj që është ska gjë më teknike dhe më hall se sa bëhet fjalë për një rrezik kaq të madh të banorëve. Dhe prandaj kërkesa ime është vazhdon të mbetet e tillë. Shpallja e emergjencës, mobilizimi vetëm 2 ton, imagjinoni, po flasim për një nevojë mbi 500 ton. Koncentrat, 2 ton janë sjell sot në Dajç. Dhe më thënë, nuk mjafton as për një familje, as për një ekonomi familjare. Unë mendoj që është një kërkesë edhe lutje, ndoshta mund të quaj kështu, sepse nuk ka mënyrë tjetër për ta përballuar një situatë që është që kalon prej çmërit e secilit nga ne dhe duhet merren masat përpara. Nëse flasim për nevoja për koncentrat, është hera parë që ne po blejmë koncentrat. Nuk ndodh që një pushtet vendor të është kompetencë, është kryesore, ajo është vetëm atë po kërkojmë. Të tjerat po i menaxhojmë vetë. Dhe akoma se kemi marrë. Prandaj, për te çdo gjëje dhe çdo diskutimi apo vlerësimi, ne kemi bërë vlerësimin në 2018-ën. Kemi bërë dhe tani. Ne kemi bërë vlerësimin e situatës aktuale. Si keni dalë në këtë konkluzion? Se kam përshtypjen se duhet kohë ende, nëse herë gazetarët kërkojmë që të përllogariten këto, marrin më shumë kohë. Për transparencë, a mund ta dim si dolëm në këtë konkluzion kur ju përmendni edhe shifra për dëmin e shkaktuar? Atëherë, në 2018-ën ne kemi pasur, sot jemi në një sipërfaqe 2685 hektar tokë bujqësore të dëmtuar, ndër të cilat foragjere të dyta jonë që janë 1890 hektar të matura, ne e njohim territorin, ne masim territorin, ne dim çfarë kemi struktura fermere dhe bujqësore në territor, gruar kemi 110 hektar, bim dekorative kemi 67 hektar, pemtore kemi 27 hektar, sera kemi më shumë se 10 hektar dhe të tjera janë 588 hektar tokë bujqësore që përdoret me foragjera dhe të tjera për bujqësinë. Këto janë të dhënat që kemi dhe i raportojmë 3 herë në ditë, pikrisht dhe bazuar pikrisht në këtë ne verifikojmë edhe dëmin e shkaktuar. E kuptova. Vetëm për dëmin që shkaktuar sot, vetëm për sot, vetëm për çarjen e origjinaturës në një fshat i cili ishte i pastër, ishte i pa, nuk ishte prezencë të ujit. Vetëm në një ekonomi familjare, dy dënim tokë. Vetëm dy dynim, po flasë më të voglën ekonomi familjare. E kuptova. Për atë që është shkaktuar, vetëm për 2 orë janë shkaktuar 10 milion lekë të vjetra dëmë. Vetëm për 2 orë. Për transparencë në fakt, ndërko, më lejo të pyes dhe për diçka tjetër të fundit, nga ka ardhur një denoncim, kjo është rruga që lidhë Vërmoshin e Lëpushën me Shkodrën dhe është totalisht e blokuar, po e lexoj për qënë e sakt dhe për parë se çfarë mund të ndodhë, bashkia nuk ka bërë asgjë për të na hapur rrugën, dërguan falëndroma cila ngeli e blokuar për shkak të mos furnizimit me naftë, të dy fshatrat janë totalisht të blokuar nga dëbora dhe urdhëgjet në rrugët kryesore, pra pa përmendur këtu mungesën e energjisë elektrike pothuajse një muaj. Kemi dijeni për këtë lloj situate që ka ardhur si denoncim dhe ju referova, lexova ashtu sikur se ka ardhur. Unë kam mjaftueshëm hallet e bashkisë Shkodër me thënë të drejtën. Po mirë, një bashkëpunim ndoshta se lidhen ose mund të funksionojë. Kam një minutë lutem. Bëhet fjalë për një territor, nuk duhet marr kompetencat e kryetarit apo e njësive të tjera administrative që nuk janë në varsinë e bashkisë së Shkodrës. Unë këtë informacion e kam nga Komisioni i Emergjencave Civile. Ajo ndodhet në një territor tërësisht tjetër, që është. Por me këtë përgjigje kuptoj që e keni të pavështirë për të dhënë një lloj ndihmë, të pamundur, më falni, për dhënë një lloj ndihmë ose një lloj bashkëpunimi, duke qenë se ka probleme të tjera. Po kërkoni që të hapim rrugën në Vërmosh dhe në Lëpush? Jo, ideja është që nëse lidhet me Shkodrën dhe që se bëhet fjalë për falëndroma, nëse ka hapësira për të bërë një lloj bashkëpunimi. Kjo ishte ideja. Atëherë ne jemi të gatshëm, por ne kemi të gjitha mjetet, domethënë para askush nuk na ka kërkuar një ndihmë të tillë. Ndoshta ne jemi në kushte që vështirësisht mbulojmë kërkesën tonë. Ne vetëm sot kemi angazhuar mbi 10 mjete, dy falëndroma sot, vetëm sot, një ekskavator
në bashkinë Shkodër në territorin e përmbytur. Kemi dërguar në pult në Dugaxhin për hapin e rrugës përsëri një fadron tjetër. Mendoj që nëse duhet i rrasni bashkinë Shkodër edhe bashkinë tjetër. Jo, nuk ishte ky qëllimi, mendoj që është rasti. Jo, zonja Ademi, nuk kishim këtë qëllim, por ne e përcollëm të gjithë situatën në Shkodër dhe nuk mund ta lënim pa sjell këtë lloj shqetësimi. Nuk mendoj, po është e vështirë. Ati ka rënë mbi 5 metër borë. Po, sigurisht. 4 metër e ca borë. Po, kemi patur rastin pak vëgjat ditës së dieshme. Po, unë kam pasur komunikim, në fakt, me kryetarin, me Toninin, Marinaj. Po. Kam pasur komunikim edhe gjatë ditës së dieshme. Kishte vitën, thaj, që nuk kishte rënë kaq shumë dëborë. Është shumë e vështirë ndërhyrja nga komunikimi që kam pasur me të. Ata po bëjnë çmosin që minimalisht të sigurojnë ushqim apo ndonjë mbështetje që mund t'i nevojitet zonave, do duhet të presin rreshjet, pak nga eksperjenca ime as si prefekte, për të vijuar më pas me hapjen e rrugës. Kërkohen mjete të fuqishme, besoj, për ta bërë ato të mundur dhe mendoj që ndoshta edhe Marsia e Madhe nuk do ketë vetë të mundur për ta bërë këtë. Do duhet të angazhohen mjete shumë të fuqishme për ta bërë të mundur kalimin e rrugës. Gjani, unë të falenderoj, ju pa qëllim e bëra dhe pyetjen e fundit dhe sjellim, duke qenë se e një dhe ke patur një komunikim edhe me zotin Toni Marina edhe për të sjellë gjithë situatën të kompletuar në fakt, sepse kjo është një situatë vështirë dhe sigurisht që kërkon një lloj vëmendje. Unë ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbar. Faleminderit ju. Kënaqësi.